Vendin jalan afër liderve më të mëdhenj në botë. Por kësi rangimi, presidentit të Kosovës Hashim Thaçit nuk ju bë vetëm në Paris. Është gazeta Zvicrane Blik që e futi ato midis liderve kryesor të botës në listën e 9 burrave e grave që pritet të lënë gjurmë në vitin që po vjen. Thaçi është i katërti me radhë në artikull pas presidentit amerikan Donald Trump, kancelarës Angela Merkel dhe para të parit të Francës Emmanuel Macron e kryeministrës britanike Theresa May. Si pas Blik, presidenti kosovar do t'a ketë sfidë dialogun me shtetin sërbë. Do t'je detyre Thaçit për vitin 2019 që të vazhdoj të mbroj pavarësin e vendit të ti dhe të kontriboj në stabilitetin e rajonit pas të melimit të ushtris pa e nëzitur me te i konfliktin. Bile, në këtë shkrim, përmendet edhe ideja shkëmbimit të territoreve si mundësi për një ujdi finale. Këtë vit, marrëdhënia mes dy vendeve është përkeqësuar përsëri. Një zgjidhje e mundshme për konfliktin e bllokuar në Kosovë u përmend shkëmbimi i një rrethi verior në Kosovë për një territor serb të banuar kryesisht nga shqiptarët. Ndërkohë, si sukseset të vitit që mbeti prapa, Thaçit i numërohen bërja e vendit me ushtri dhe mbrojtja e kësaj të drejtëje para Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, përballë homologut serb Aleksandar Vučić, i cili nuk gjendet në listën e Blik. Por aty janë edhe kryetaria e ardhshme e Kongresit Amerikan Nancy Pelosi, presidenti i Rusisë Vladimir Putin, princi i Arabisë Saudite Mohammed bin Salman dhe presidentja e Rumanisë Viorica Dancila, vendi së cilës e merr kryesimin e Bashkimit Evropian.